Edhe qaj njeri si e qet prindin e vet jashtë për një gru, haram i koft buka që e ka dhonë nana e baba. Për Zotin, i kam tre djem, dy të të madhin edhe të votrën që kam, me të vërtet, çdo vit mbi 100.000 euro m'i dhojnë pare. Ata i kam, rregullisht i kam. Se ata si punojnë ndërtim, ata asnjë sen nuk kanë dallim prej Dubrave. Vetëm atyne nuk jam çel, kush derën me çel, që ata e kanë çel. Po lumi ato gra si vinë Drenicë pasha Allahin e mujin Ramazanit. Se Drenica Alia se frikon shumë për grut vet. Na jem pak ma të matëm se na e kem kanunin. Në Drenicë përdoret kanuni. Unë jam i knaqën që e kam nusën të Tropojës. Se tana femnat shqiptare e kanë një kulturë. Jo për Zotin, do të më tut për tyne vetë. Po ja dy thas pare po, ka përcen shifrat miliona po përcen. është një ambient shumë i madh, është si me konë Hollywood. Këta kem bo vetëm për varrimin e nanës e kum maru. Se na kem vend boll, po për që ta e kum maru. Përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje, mirë se vini. Në kullën e Arifi Bishit. Qëtë pjesën e kullës e kam të marune, e kam maru për shpirtin e nanës. Se aja ka vdekun, jam gjallë. E jetova nanën si ke pak si pa qef, e thash po me bo me deke, mos me pas ku me i shti njerëzit me ardhë, kam punu kot. Edhe këto e kam bo vetëm për shpirt nanës. Se kur kanë ardhë njerëzit, kanë pas ku me hi, kanë pas ku me hangër, tanë të mirat e Zotit. Është një ambient shumë i madh, është si me konë Hollywood. Ka krejt dikun di 300 metra katror, e kem, këta kem bo vetëm për varrimin e nanës e kum maru. Se na kem vend boll, po për që ta e kum maru. Po dhaj që ky investim dikun 78.000 euro, mu ka bo komplet, si kum ble me dru, se druni është mbi 50 vjetë është i vjetër si kum ble. Tani gurë ta nena s'po flasëm, ta ka përcejnë shumë më të maja, a vetëm si objekt si e kum bo qështu. Po që s'ja vlen njeri për me bo diçka për nanën, për antarët familjes vetë, s'ka kush si mund ta pagu. Po, e vërtetë, s'ka në Drenicë, shpi më të madhe, ka 1300 metra katror, ka vetëm një kat. Kati 2 që është ka 1300 metra, tani vje kati i tretë është dikun të 700 metra katror, edhe kati i 4 ka 150 metra katror. Po ja dy thas pare po, ka përcen shifrat miliona po përcen. Unë jetoj që 43 vite në Evropë jashtë, në Gjermani, punoj me bashkëshortën bashkë, me djemtë e mi punojmë bashkë, jem prind familjar, edhe investimet kem bo bashkë, ka një mu dhe nusja, se edhe kja ka pas salonin e vetë flokve, ka pas një salon në ma t'shtrejtin në Evropë ka pas, i ka pas për 22 vetë, ka pas ato me bo, edhe më ka një mu shumë bashkëshortja vetë, po që për Zoti ja kena arrit. Në Kosovë ka dashni, Në Kosovë, për shembull, me kanë të rrish, din me të përshëndet, din me të pyet diçka, një fjalë të mirë. Unë gjë nuk se. Një njeri fjalë të mira, edhe këtu është për shembull si njeri ka ku shkon. Ti në Gjermani, ai të çohet me mëngjes në 5 ora, shkon punë. Kthehet në 7 ora mbrëmje, deri të hish të hangë që ta buk, ku të bëhet gjysore ti flen, ti nuk sheh kurgjo. Asnjë sen gurbeqari si punon në Gjermani, rrallë dikush, edhe si rrinë për kafe. Se ata si punojnë ndërtim, ata asnjë sen nuk kanë dallim prej Dubrave. Vetëm atyne nuk jam mshel, kush derën me çel, që ata e kanë çel. E ata e kanë mshel. Qetër sen gurbeqari nuk ka asnjë sen dallim. Po na shkojmë, shkojmë me nusën të mërkurën, kena me shku, na vizitat e mjekësisë i bojmë në Gjermani. Do me thonë, jem të sigurun atje, rroga na ecë, edhe si jetojmë Kosovë, çunat na i pagujnë rrogat, se unë jem si inxhinier i ndërtimit të naltë, edhe e kam rrogën tem në Gjermani. Ka herë, ka herë mi dhojnë, ka herë s'mi dhojnë, po s'prish punë. Se në mi dhofshin, ku të vinë këtu i kanë sanak. Nëse mi kanë dhonë, thëmë, djali mi paske lotë qëto. Nëse nuk janë, S'kam ça m'i dhonë, vallaj pa. Për Zotin, i kam tre djem, po dytë atë madhin edhe të votrën s'i kam me të vërtet, çdo vit mbi 100.000 euro m'i dhojnë pare. Ata i kam, rregullisht i kam si m'i qojnë. Fillimi jonë i nusës o konë, mu m'pas vdek, shoqja e parë, edhe kam qenë i ri, mbeta i ri 45 vjet, 44 vjet, 5 vjet, edhe dojsha me gjetë nusë, mu martu, se s'rrihet njeriu, 45 vjet, është i ri, se të shkon njeri mbi 60 vjet, 70 vjet, njeri kur ka lënë me shoqe, do të me pasë dhe durim, edhe tani lypa zateta me një shok Shqipëri, se i tregova, se ashtu ashtu gjashtë, ashtu më duhet i nuse, Ani tha po pyti, tha Shqipni, e thirri motrën e vet, tani e motra saj kish pasi qik në shkollë me ta. E, e kishim pa fol me ta, tani kja, kja s'ka pranu. S'ka pranu as me më thirrë në telefon, as nëpërmjet Skype-it, as kurgjo hiç. Kja ka pranu vetëm ballë për ballë. Si tropajan. Këta ballë për ballë, ta nuk lshojnë pe. Dhe të vjen këtu përpara. Jem tamël në Drenica Ma tamël se na nuk ka në Kosovë. Ke kismeti që është në Drenica. Në s'kish s'kam pa qenë ndonjëherë në Drenicë, po në Gjakovë kemi qenë, se unë jam nga Tropoja. Në Gjakovë jam harë, po në Drenicë veç kur jam martu, kam ardhë në Drenicë. Po mirë, mirë, kontaktet i kam të mira me ta, s'kam ndonjë gjo me, me asnjë, gjithë secili ka. Ashtu thonë, janë vështirë edhe që ashtu është. Ja, jo, ja vlen me ardhë nuse në Drenicë, ja vlen, ja vlen, se varen nga njeriu, nuk janë gjithë njësaj, më kupton. Po vallaj, unë, unë me të vërtet jam njeri fetar. Edhe për që e kum lutë Zotit, ma ka plotësu dëshirën. Ato të garantoj me jetë. Edhe Unë jam i knaqën që e kam nusën Tropojës. Se tana femnat shqiptare e kanë një kulturë. Si e ndashtë të Vlorës, ndashtë të Kosovës, krejt varet burri me nuse çfarë muhabeti bojnë. Edhe qysh merresh vesh me ta. Jam pishman se unë gjithmonë i kam thanë, ku t'jesh ti jam edhe unë. Kështu që e kam majtë fjalën. Vallahi ja. Se bre, kjo e ka rreziku për ty. Kjo e ka rreziku për mu, po tash shumica nuk e din. Në Tropojë me shku, atëherë dohet, dohet me thonë ça ban nusja. Edhe këta mos me ngu, këta e kanë një fashteki, e kanë një fashteki, e kanë që atje në malë, dikun, dhe nurë si nuk i ngojnë gratë, pi qeshin atje, e veç pi prekshin pak me dorë, Po diku një 2000 metra, po shkej ke burri te poshtë. E, e mam, jo për zotin, do të më tutë për tyne vetë. Kja i ka, si t'i them diçka, që nuse, thotë, ai kam gjashtë vllazni. Unë, unë i shkreti me një vlla, qa me bo? Po do të me lëshu për e, më që m'ja bo kafen. Ky gatun shumë mirë, domethonë, din me gatu shumë mirë. Bukën e bëj, s'ka kuzhinier në Kosovë si bë bukë më mirë se unë. Kur t'i bie në qef, kur t'ja jepin truni, veç që tak edhe ja nis me gatu. Si qyteti Skënderajt ka ndryshu shumë, shyqyr pi Zoti e kem kryetarin e mirë, Samin, është një kryetar Shumë i mirë, është ju nimon, ju nimon fukareve kogja shumë, e, i ka falë edhe një, një shokit tem qikës Kadris është invalide, ja ka falë një banesë të midis, midis qendre, edhe kem shumë respekt për të, se për Zotin është, është një kryetar shumë i mirë. Unë për vete kam shumë respekt, se unë s'kam nevojë ndihma pi tina kurgjo, as një sen, Po, si kryetar, është shumë është i njerëzit e dojnë, është i sjellshëm. Po, jam konë takim, se në babën e kam në Prekazaj. Edhe i kem si daj, i kem këtë Prekazin, domethonë, ja bëj respektin e madh, po me të vërtetë Samia është shumë burrë i mirë. A din pse nuk ja vlen Kosovë? Si shqiptar jem shumë inajetat mëdhej. Na nuk e dojmë tonin, na nuk e dojmë njerin e fort. Çdo shtet në botë njerin e fort e respekton. E ke pa Amerika, i ka do aeroplan të fort, 52-shat i ka, edhe me ta po ta bombardon këtë botën. Edhe na, kur t'i shohim njerëzit e fort, na i vrasëm vetë. I vrasëm vetë, nuk e lojnë, po njerin e fort o gjynah me dëmtu. Njerit fort do të minimu. Edhe këtu në Drenicë. Ka shumë për shembull gjend, ka firma si kanë për shembull parat paluta te shpia. Edhe për shembull, për Zotin asnjë sen nuk i duhet, se në varr s'kanë me marr. E ma mirë për shembull, m'u bo 10 vetë pi tyne, Mi tubu 10.000 euro, e mi ia dhonë një fukaros. Mi thonë merre, po jo mi ia falë, se mi ia falë ti e vret ato. Po mi thonë merre këto pare, çile një lokal, mushe me perime, patligjona ka nevojë me hangër gjithkush. Edhe speca, edhe bukë, miell, sheqer, njerëzit shkojnë e blejnë. Edhe ai mrena viti i fiton ato pare i bë dupëll. E tani ai kthen ja jep qetërkujna. E qetërkujna është me vazhdu si shteti me ecë përpara, njerëzit me pas, me pas diçka me hangër. Tregove që i ke tre djem. Prej oh. cilit vend nuk i kishe marrë nusen djalit kurrë, s'kishe pas qef. Valla veç prej Llaushe. Pse? Pse e kam marrë në Llaushe, kam marrë e kurrë s'kom pas marak. Valla të mirë e ka nusen, edhe vetë i mirë, po s'kom pas marak se na jena kon shok me Llaush. Jena kon shok, jena kon me ta. E për shta s'kom pas marak ai me marrë nusen Llaush, se kem qenë shok me ta. Do me thonë, vallaj, po s'po guxoj me folë se ta më shajnë shumë tani nëpër rrjetet sociale ma mirë, ma mirë s'po flas hiç. A paske do me thonë ai qytet menë kështu? Po, është, I kanë dhe gabime... S'ka pyll pa derra, i thonë. Te gurbeti, nga ona Llapit, i kanë dhe, i kanë dhe gabime, i kanë krejt një qytet, nuk mundesh me... Që është i keq. Për një person, se po tregoj si më the, unë në Kroaci në vite 85 6 e kom pas një shok prej Budijeve. Edhe kom desh shumë atë atë djalin. Edhe ai ish kam pa shku, kish pa bo diçka në sherr, ish kam përdu për një banesë, kish pa thy komën. Edhe unë shkoj e marr e çoj në shtëpi, e çoj në mjekim, e maj për zotin dy javë në shtëpi, e jashtë në që kamën, e ja paguj doktorin. Edhe kur çohet natën, si bëhet me ecë, shkon ma vjedh kerrin në parking, edhe shkon ma then. Unë shitsha perime në troger, të Spliti shitsha, edhe kur çova, mi kish bo të natë zezat. E pe atëherë që më ka met, më ka met një dobësi, po më ka met dobësi për qatë person. Po jo tjerë, se ti nuk mundesh me akuzu kërkanin kur s'të ka bo keq ai. Po, i kanë dhe gabime, nin shpesh si i bojnë dhe gabime. Po, të të në Drenicë, bojmë, bojmë gabime, po, na jem pak ma ma të matëm se na e kem kanunin. Në Drenicë përdoret kanuni. Gjithkush e din që është mi bo keq dikujna. Edhe për shembull e di si shkoj i bëj keq atij, ai s'ma len. E për këta, në Kos në Drenicë vriten gjinja shumë ma pak. Edhe shumë, shumë raste, shumë rrallë nin si gjanë kështu llafe si bojnë gjinja. E për qëta kam shumë respektin në Drenicë. E, është e vërtet, është e vërtet se jo me thonë diçka, po që edhe çuni hini mrena, Për Zotin, dy djemtë e mi i respektojnë gratë e veta. Dytë, edhe i kanë nuset e mira, edhe shkojnë hajnë bukë me nuset vetë, nuk lojnë vend mi tokë pa shku. Si i madhi, si i vëcëri, si krejt i respektojnë, se e kam se me renë e vëcër, me renë e vëcër e se i pak ma mirë se me të madhën. A din, aja është pak ma, ma politikane, edhe unë më respekton ma shumë, edhe tash, si mas dashnije, ke po njeri qysh flet, nuk kam, nuk kam diçka sen t'kqija, po fëmija mi dalin me nuse, hajnë, pinë. Po lumi ato gra si vinë Drenicë pasha Allahin e mujnë Ramazanit. Se Drenica Alia se frikon shumë për grutë vetë. Se unë nuk e la grun teme, tash në që qohet e vadit një pemë, ajo është punë normale, se e ka të vetën. Veç, na qohem, shkojmë, punojmë, edhe ja ka nevoj nguri, ja ka nevoj me pastru WC-ja, ça do me thonë, na nuk e lojna nusën me je keq. Se la kurrë. Edhe unë pa nusë s'dal me pi kafe kurrë. Ty kush krejt Skënderaj, s'ka neve si nuk na njohin. Ka dalim me kerr bashkë dalim, bashkë kthehem n'shpi, të mirën të keqen, krejt bashkë e bojmë. A janë xheloza Drenica? Jo. Drenicalitë nuk janë xheloza. Drenicalitë janë xheloza vetëm te te njerëzit. Si nuk e dojnë njerin e fort, ata menojnë me zhduk. E qajo o gabim. Se djemtë e Drenicës një dhe djemtë e Tropojës dy, për Zotin s'na kish desh neve Amerika këtu. Se ne kishim qitë shkallë në Hungari. Po, na s'kem pas përkrahje nga anë të tjetër. Që edhe ka dhe Dukagjini, Dukagjini ka shumë djemë të zëtë. Edhe janë djemë trima, edhe janë djemë... Djem taman burra, se ata nuk dallohen si prej Drenice, si nga ona e Dukagjinit, po tash unë s'me krahasoj Ferizajlin me Drenicë. Se robt në luftë, kur kanë dalë atje me dalë në Prishtinë, me dalë në Ferizaj, na kanë përzonë robt të shpisë, na kanë gëzi për masë shqiptarët vetë s'i kanë lo me hi mrena. E tash unë s'muna me thonë se në Dukagjin, e në Dukagjin u bo lufta, e ke pas flakë. E në Drenicë, e, këta mas një viti e në qu, tash, po dhe të na shajnë, tash, që ke me bo, tash, qamet me qamet, s'linë kërkush. Faleminderit që më kena të të me pamë për rinin e sotit. Vallani, veç, veç di mi thonë rinisë sotit, se qaj njeri s'e respekton prindin e vet, kurrë n'jetë nuk ka me hup. Edhe qaj njeri si e qet prindin e vet jashtë për një gru, haram i koftë buka që e ka dhonë nona e baba. Se kurrë n'jetë, se qëto e kom pas, që ku e kam shoqen. Se mu nona më ka dekë fort të kesh. Pasha Zotin ma ka kqyrë nonën, ma mirë se mu. Edhe tash unë mi harru të mirat, jo kurrë. Veç edhe unë e respektoj nonën e saj në sikur këtë emër. Qëta dhe të din tonë si respekti më i madh është e familja se një bark buk. Dash he me 5 evra, dash he me 1 evra. Një bark buk i me hamër. Me që ato ngihesh, dash dhe të me mish, dash dhe të me, me lëng djegës. E për qëta njeri nuk bën prindit e shpis me largu për shpije. Qëto, pa të me thonë Drenicës, se malli vjen e shkon.